Për të unifikuar shërbimin e urgjencave do të ngrihet për herë të parë qendra kombëtare e shërbimit të urgjencave, e cila nga viti 2015 do të jetë një shërbim më vete, me një buxhet të përcaktuar. Për këtë Ministria e Shëndetësisë ka hartuar edhe një projekt ligj për shërbimin e urgjencave mjekësore. Beqaj deklaroi në Komisionin e Shëndetësisë se projekt ligji synon të përmirësojë shërbimin e urgjencave, kryesisht në shërbimin e traumës dhe të sëmundshmërisë. Flota e autoambulancave do të zgjerohet me 20 autoambulanca të reja dhe po ashtu parku të helikopterve të urgjencës mjekësore do të shtohet edhe një helikopter tjetër i ri. Do të thosha që shtylla kryesore është rregullimi institucional për sa i përket çështjes së koordinimit të urgjencave, duke propozuar një numër unik për gjithë Shqipërinë dhe një qendër unike të komand kontrollit me teknologjinë e dur do të mundësoj kapjen e çdo thirrje për ndihmë. Por në të njëjtën kohë dhe me teknologjinë satelitore do të mundësoj që duke pasur një informacion të qartë për shpërndarjen e mjeteve të transportit në teren, pra autoambulancave, do të bëj të mundur dërgimin e mjetit më të afërt në kohë reale të përgjigjet kërkesës. Në të njëjtën kohë do të bëj të mundur edhe atë që quhet triazhimi ose përcaktimi i nivelit të ndihmës. Ministria e Shëndetësisë ka ngritur një grup pune i cili ka konstatuar se urgjenca nuk funksionon siç duhet. Dhe për këtë ka ankesa nga qytetarët për shkak të mbritjes me vones të ambulancave. Sipas Riepaj, 350.000 pacientëve në vit i ofrohet shërbimi urgjencës, ku 30% e tyre kërkojnë ndihmë, ndërsa 70% e tyre shkojnë vetë në spital. Pjesë stafit urgjencave do të bëjnë edhe infermierët e rinj, të cilët do trajnohen për një periudhë një vjeçare nga mjekët e urgjencave.